Të gjithë e vënë re se Ilir Shaqiri nuk ju gëzua ofertës mbrëm. Publikohet një bisedë e mëhershme që zbulon arsyen. Ilir Shaqiri mori mbrëm një befasi nga produksioni. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke i ofruar një kontratë si imazh i një kompanie televizive. Megjithatë, kjo u vëret edhe nga shikuesit se reagimi i tij tregoi se nuk është u gëzua aq shumë. Me sa duket, balerini nuk i ka qef reklamat, prandaj nuk shfaqi ndonjë gëzim të madh. Kjo për arsye se në një bisedë me Donaldin, ai kishte treguar se ka pasur oferta të shumta, sa ka qëndruar në Itali dhe gjithashtu shton se i urren reklamat. Opinionisti shqiptar Olti Curri ka ndarë një video në storin e tij në Instagram, ndërsa Iliri dëgohet duke folur me Donaldin. A do ta refuzojë ofertën? Mbetet për tu parë.